Hej, miq, un jam Edi dhe sot jemi te stadioni i Prishtinës dhe Kosovës Fadil Vukri. Sot do të mësojnë shumë për zhveshtoret, për fushën dhe për shumë gjana që ju nuk i keni ditë. Por fillimisht për bustin e Fadil Vukrit. Të dashur miq, tani jemi te busti i Fadil Vukrit. Kush ishte Fadil Vukri? Fadil Vukri ishte njëri prej lojtarëve më të shquar në Shqiptari dhe ambasador i të gjithë shqiptarëve në përbut. Ta shikojmë topin. Ja, pra, të shihni topin sa i madh. To janë këpucët, këpucët e Fadil Vukrit. Ja, pra, kjo është qerapa. Wow, shikone këtë trup muskuloz, shumë i fort, Fadil Vukri. Të dashër miq, tani do të shkojmë brenda dhe të zbulojmë shumë gjona për juve që nuk i keni ditur. Prim! Të dashër miq, mos harroni, stadioni Fadil Vukri i ka dy ngjyra, të bardhën edhe të kaltërtën. Shkojnë brenda më një herë, pa u mbërku. Ej, këtu është sala e konferencave. Të hymë brenda edhe të shohëm se qarë ka. Tërën, uhu. Të dashur miq, këto karrige ulën gazetarët, kurse në pjesën lartë është trajneri dhe lojtarët të cilët diskutojnë për ndeshjen. Shkojmë të zhvestoria. Uhu. Të dashur miq, këtu qinga zhveshtoria e lojtarëve. Për më shumë, hajde të shkojmë brenda edhe të zbulojmë se çfarë ka. Wow, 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 wow. Këtu qinga garderoba. Lojtarët këtu ulen dhe ndrojnë garderobën. Tërën! Hop, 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 shiko, shiko. Edi! Edi me numri 1. Pra, Edi ka me vesh sot këtë fanel edhe ka me dalë në fush. Ta provojmë. Wow! Të dashur miq, kjo pra është garderoba e Edit. Apo ma mirë me thonë, garderoba e një futbolisti. Të dashur miq, për me qenë një futbolisti kompletuar, duhet ta kesh fanelen, shorcet, qerapët dhe këpucat e famshëm të Edit. Wow! Të dashur miq, ky është vendi ku të gjithë lojtarët pas përfundimit të ndeshjes vinë këtu dhe pastrohen. Pra, një dush, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Pra të dashur miq, kemi 10 dusha, kurse këtu është një kove madhe e cila mbushet me ujë të ftoftë dhe me kocka të akullit. Për çfarë arsye? Sepse pas çdo ndeshje lojtarët janë shumë të lodhur. E si ta hekim lodhjen? Vim këtu, hyjmë brenda, deri këtu, dhe kjo e bën rigjenerimin e muskujve apo relaksimin. Tërën! Pra të dashur, ende s'kemi përfunduar, akoma kemi për të eksploruar në dhomën e zhveshtorës. Qa ka? Qa ka tjetër? Qa ka tjetër? Qa ka tjetër? Edi ka mi zbulu edhe shumë gjana tjera interesante. Ja, pra këtu kemi dhomën e nxemjes. Tërën! O, qenë ka një top! Të dashur miq, kjo është dhoma e nxemjes. Kjo dhomë përdoret për raste kur jashtë në stadion është ftoft, kurse lojtarët këtu brenda nxehen më lehtë. Tërën!
Fillimisht, gjithmonë duhet ta bëjmë një nxemje. Fillojmë prej kokës. Anën tjetër gjithmonë. Ka fillu qafa me më nxe. Pra, nga qafa, kalojmë te krahërori. 1, 2, 3, 4, 5! Edhe krahun e majt. 1, 2, 3, 4, 5! Pastaj fillon beli. 1, 2, 3, 4, 5! Anën tjetër. 1, 2, 3, 4, 5! Të dashun, është shumë më rëndësi edhe zgjatja në trupin ton. Fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5 sekunda. Edhe anën tjetër. 1, 2, 3, 4, 5. Kur të sigurohemi që jemi nxehtë mirë, pastaj fillojmë dhe shikojmë a jemi të mirë edhe me topin. Apo jo mërmenja që Edi është i mirë edhe me top? Shikojnë edhe tani. Hej, tani unë po ndjena shumë mirë. Trupi jam është ngrohur dhe pa humbur kohë do shkojmë drejt në fushë. Juhu! Good job. Hop, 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 hop. Tadam! Edi është në top form. Ku mos me qenë në top form kur jam në mesin e lojtarëve të Kosovës. Ky është Mërgim Vojvoda! Kërpjeri unë i dashur Samiru i koni! Mirë, po s'ka mbaruar ende! Pse, sepse këtu e kemi bombirin tonë Vedat Muriqi! Kusë e këni e kemi dy lojtarë, Adhenuhiu dhe Valan Berisha! Përëm, të dashër me që kina me shku, kemi me ekspiru ende. Eja. Kosova. Forca Kosova, me krenari dhe përgjëtësi. Pra, si që përshini, është një koridor shumë i madhë, me shumë dyër, të cilat shënojnë exit apo dalja. Mirë po, ne nuk do të dalim jashtë, por do të shohim edhe një dhomë e cila është dhoma e referit. Wow! Kjo qenë ka dhoma e referit. Ta shohim se qëfar ka këtu brenda. Pra të dashur, edhe këtu janë ulset për refer. Këtu është garderoba ku referi ndërrohet. Pastaj të shohim, shikoni se qëfar ka këtu! Këtu janë kartonët e referit. Kartoni i verdh dhe kartoni i kuq. Qka shërben kartoni i verdh? Kartoni i verdh, do me thënë, ipet lojtarit kur ai tregohet i pavëmendshëm në loj dhe bën ndonjë ndërhyrje jo të mirë dhe i tërheqet vretja. Dhe këtu e merr pipin edhe ja bën. Kartoni i verdh. Kur merret kartoni i kuq dhe për çka shërben kartoni i kuq? Nëse referi ja jep lojtarit kartonin i kuq, atëherë do të thotë përjashtim direkt nga loja. Hej, tregoheni të vëmendshëm, mos e marrni kartonin e kuq, por mos e merrni as kartonin e verdh. Bëheni të vëmendshëm, luani mirë, luani bukur, që publiku të kënaqet me ju. Hej, më kanë kapur emocionet, sepse tani është koha që Edi të dalë në fut! Sa e madhe fusha e futbolit! Tërën, juhu! Hej, kjo është fusha e futbolit. Fusha e futbolit e ka ngjyrën e gjelbër. Në fushën e futbolit është me rëndësi të dini që ajo është e gjatë rrëth 120 metra, kurse është e gjërë rrëth 25 metra. Tjetër! Në futbol,
luajn 22 lojtar. 11 lojtar i ka ekipa A dhe 11 lojtar i ka ekipa B. Wow, sa shumë lojtar në fush! Tjetër, në fushën e futbollit janë po ashtu 2 gola. Një gol për ekipën A dhe një gol për ekipën B. Param! Tani jemi tek banka e lojtarëve rezerv. Lojtarët rezerv qëndrojnë këtu, ulen këtu dhe e presin momentin që të hyjnë në lojë. Kur treneri ja jep sinjalin lojtarit, ai del që të bën një nxemje këtu, pastaj zgjohet dhe bëhet gati të hyjë në lojë. Përëm! Hej, edhe diçka tjetër shumë e rëndësi. Pra, si shpeshitni, stadioni ka shumë ulse. Pse janë këto ulse? Këto ulen shikuesit, apo publiku. Tjetër, në stadion, luhen lojt edhe në mbrëmje. Shikoni këto reflektore. Uhu! Këto janë shumë gjigant. Pra, për ta zhvilluar një ndeshje, na nevojitet topi. Një ndeshje zgjat rreth 90 minuta. I ka 2 pjesë. Pra, pjesën e parë, e cila zgjat 45 minuta, dhe pjesën e dytë, po ashtu që zgjat 45 minuta. Tjetër, çka është më rëndësi që ta dim në stadionin ku ne jemi prezent? Pra, çfarë duhet të dim tjetër në stadion? Në stadion ka po ashtu edhe reflektorët. Për çka shërbejnë reflektorët? Pra, reflektorët kur ndizen, atëre nënkuptojnë që ne mund të luajmë edhe në mbrëmje. Lojt nuk luhen vetëm ditën, por luhen edhe në mbrëmje. Hej, Edi tani do t'ju demonstroj një pasim të gjatë. Shikone. Hej, Edi, jo që pason, por dhe pranën në të njëjtën kohë. Të dashur, tani është koha të shkojmë edhe në tribina, atje ku është publiku. Publiku ku e shikon një ndeshje e cila është me shumë publik. Tani të shkojmë në tribuna. Dashur miq, tani kemi hyrë në pjesën ku qëndron publiku. Të shkojmë këtu pak më lart dhe ta shohim fushën e gjelbërt më mirë. Tërën. Hop, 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 hop. Ulemi këtu dhe e shikojmë se si po duket fusha e gjelbërt e stadionit. Wow! Hej, dashur miq, ne sot vizituam pjesën e brendshme dhe pjesën e jashtme të stadionit, që edhe ju ta përjetoni aventurën e Edit. Vizitojeni stadionin, mos harroni ta bëni subscribe kanalin ton zyrtar në YouTube. Deri në aventurën e radhës, Edi ju përshëndet!